Vokacionin pro-amerikan dhe pro-europian për herë të parë në politikën shqiptare është elaboruar nga Zoti Berisha. Po ashtu, raportet me institucionet amerikane të parat e të qëndrushme i ka vendosë Zoti Berisha. Po ashtu dhe sukseset që ka pas historie Shqipërisë kanë qenë përmjet Zoti Berisha. Qa duhet të theme këtë? Kur Zoti Berisha ka gjetur rrugën e bashkëpunimit me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne kemi fituar si Shqipëri, kemi fituar dhe si kom. Dhe kjo është i etike për opozitën shqiptare. Kjo është i etike për gjithë ne rivendosja e një raporti të drejtë me Shtetet Bashkuara të Amerikës.